Myftiu i Shkodrës Imam Muhammed Sytari gjatë faljes së xhumas ka dhënë një mesazh për besimtarët dhe krejt shoqërinë. Myftiu Sytari u ndal fillimisht tek zjarret që po shfaqen në zonat malore, kryesisht dhe kjo sipas Myftiut vjen nga keqpërdorimi i mirësisë së Zotit. Kjo nuk është thjesht zjarre. Se deri dy mbrëmje maleve tona. Ti kushtohet as dënon zjarr, nuk ka dënon zjarr, një pakujdesi, një kuti, nuk bën analizën e kësaj. Me se leja është ku tjetër. Ka disa kohë të dashurit në mi, që kemi harru të apalendarojmë Allahum Subhanahu wa ta'ala, Zotin tonë për mirësit me cilat e ka begatu jetën tonë, jo si individ, por si shoqëni. Kemi harru të apalendarojmë Zotin për biodiversitetin, për natyren, jo me e di e këpeme, jo me e pri shpyllin, jo me e vra jetën në lumej të detra tonë. Myftiu Sytari foli edhe për gjuetin e paliqme në lumejt apo liqenin e Shkodrës, duke i denuar dhe duke i bërë thirrje shoqërisë që të ndaloj këtë masakër ndaj natyrës. Ka vite e vite që ka gjuetit e paliqme në Bun, në Drin, në Kiri, në Dec. Ka vite e vite që krijesat e Zotit, e cilat ka begatu tokën tonë, vendin tonë, natyrën tonë, po shuhen nga korrenti, nga dinamiti, nga shpërcimet, po transformohen, po zhduken. Se vlezë, sa loj shpendës, që nështë po shkojnë, po shuhen, po zhduken nga natyra e jonë. Ku janë? I shohim duke u shikë si një malë, krejti pa vlerë. Ma është gjuna pasha Allah. Ashtë herët, ashtë ta drini, ashtë ta kjo, ashtë ta buna. Frigohemi, kiri, frigohemi. E pa të lirueshme është edhe keqpërdorimi që bëhet nga një herë me ushqimet. Myftiu bëri thirrje që ushqimet dhe rrobat të mos hidhen, por të jenë për të varfrit. Shohim një së herë nga një herë dhe prej balkoneve, Zotin Arruj. Kja është një se jo e besimi, e qytetaris, e kulturës. Herë nga balkoni, një qesët e madhe me ushqime, Allah. Pra përvec se mund të lëndoj dike, apo në një gjurëm një njot të keqe për qytetin e ti. Tretë njërësine Zotë, një medin Allah, subhanahu ta'ala. Sa ushqime tretën, ka të pru pak ushqim në shpi, paketoje, jemi ja ku këmëshis tanë, të apëmi tanë, që një fukaraj, ka plot njërës të nevojës,